Mbrëmë në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit në një mbrëmje galat të veçantë janë shpallur fituesit e festivalit të filmit 48-or. Në fakt, ky festival filmi ka disa javë që ka sartuar, ne e kemi ndjekur, Radio Televizioni Publik Shqiptar ka qenë edhe media partner. Ndaj sot kam kënaqësin të kem të ftuar në tavolinën time, të danisim nga zonjat, zonja Ajola Xoxe, përfaqësuese e Harabel Contemporary Art, një platformë e cila ishte bashkëudhëtare këtë vit në edicion në 12 të festivalit të 48-orshi. Robert Aliaj Dragoti, në fakt Bertis, kishë si mund të mos ishte producent, njëri cili ka kushtuar vite dhe vite të tërë organizimit të 48-orshi dhe sigurisht edhe dje dhe atë gjithë atmosferën personale, por edhe profesionale këti festivali dhe fituesin, jo për të parën herë, për fat, Aldo Marku, i cili triumfoi të themi me filmin më të mirë, Regjia më e mirë, në mos të bëhet. 6 çmime. 6 çmime plot. Do anis me njëherë nga Aldo, unë, sepse 6 çmime nuk janë pak. Mos ja ke marë pak dorën këti. Është e vërtet. 28 orë që dhe këtë kuptuar atë qelsin magjik. Ekziston një formul, duhen disa vite për të kaluar të kaj festival që të kuptosh formulën, sepse gjithçka bëhet për 28 orë dhe është vetëm të bësh një film është shumë e vështirë. Ta bësh për 28, pastaj është një ndërmarrje shumë gatje pamundur nganjëherë. Fituam 6 çmime, jam shumë mirë njohës ndaj festivalit, shumë mirë njohës ndaj Harabelit. Ky festival ndjehej pak më ndryshe. Kishte një prestigj që ishte kënaqësi tishë pjesë, domethënë. Në fakt ishte shumë e bukur mbrëmja atje, dhe çmime dhe atmosfera dhe të ftuarit dhe sharmi që ju dha. Filmi jot të titulloi Once Upon a Time in Albania. Një road movie. Road movie. Kështu ishte titulluar. Çfarë është pikërisht ky zhanër i road movie në të cilin ne ti arritet të triumfosh edhe një herë në këtë festival? Koncepti i festivalit që të kontrollohen që të gjithë e kanë bërë filmin për 48 orë, është ti ke disa elementë që duhet të jenë për gjithë filmat. Neve në rast zhanrin road movie. Road movie ja, praktikisht është filmi që ti ke prezantuar, pra kjo këto janë fragmente nga filmi që ti prezantove në road festival. Movie praktikisht është një film që ndodh gjatë rrugës dhe gjithmonë ky lloj zhanri gjithmonë ka një kolaps, domethënë ose karakterët zbulojnë veten ose ndodh diçka dhe domethënë gjithmonë gjatë rrugtimit të këtyre karakterëve do ndodh diçka. Edhe në këtë film ka një twist, domethënë gjë interesante. Ajola, ti ishe për herë të parë në skendje me këta krijues, por ndërkohë rrugtimin e 48-orshit e ke ndjekur përgjatë gjithë këtyre javëve dhe në një farë mënyrë ke qenë drejt për drejtë e përfshirë në workshopet, në takimet e para me këta të rinjt, me grupet e punës. Si ishte bashkëpunimi, duke që platforma Harabel Contemporary është marrë kryesisht me artistë të drejtë për drejtë të arteve vizive, arteve pamore, me filmin kontemporane, sigurisht bashkohore, me filmin ndoshta pak më pak, ose le të themi në art performance është marrë më tepër, se sa drejtë për drejtë me filmin artistik. Si ishte kjo bashkangjitje, apo kjo approach këtë herë? Po, shumë e vërtet, ne meremi kryesisht me artin bashkohor, dhe meremi me atë që mund tjetë video art, që është një form që është më pranë artit bashkohor, për pak midis filmit edhe artit bashkohor. Dhe ne në fakt filluam të punojmë jemi ende duke punuar me Robertin në lidhe me një projekt të ri që do bëjmë së bashku, dhe duke folur për këtë projekt që për të cilin ne e ftuam Robertin dhe do të zhvillojmë gjatë vitit 2022, sepse Roberti është kryesisht një artist i artit bashkohor, lindi edhe pak kjo ideja e festivalit 48 orë dhe Roberti na e propozoi që ta bënim së bashku. Mua më pëlqeu shumë ideja, unë dua shumë filmin. Fakt, dhe mbi të gjitha e kisha pëlqyer që më përpara. Do të thonë e përgatitit vetë Ajola, edhe ishte gjë e bukur sepse unë nuk mund ta propozoj dot atë pa ma vënë ti, domethënë vetë të kryer kushtet. Ja, po jo, biseda ishte e tillë që ti patëm një admirim për atë gjë, dhe është gjë e bukur, fakt që shumë kontemporane, të bërit kinemas. Po. Më falë që ndërrujë. Shumë bashkohore. Shumë bashkohore, pa tjetër, se duke që se bëjt fjalë për një film të metrajit të shkurtër, që bëjt për 28 orë, që kërësish përfshin të rinjë, ose dhe grupet që janë profesionale dhe ata janë është gati një video art performance. është gati një video art performance, po që ka një narracion. është fiks ajo që mua personalisht më pëlqen. Pra diçka që është bashkohore, është moderne gjithashtu, por që ndërkohë ka një narracion. Pra ne duam të kuptojmë diçka dhe të mos jetë thjesht një poezi, po të
pak edhe si pros, ajo që dua. Dhe ju futëm me shumë knajsit gjithë stafi ynë, fillimisht nuk e kuptuam se çfarë ndërmarje e vështirë ishte ky festival. Vendosim që ta ridimensiononin së bashku me Roberti. Dhe në fakt ka një ndryshim të dukshëm këtë herë, pak të me këtë pjesën e workshopeve, shkollës filmit, mënyrën se si janë angazhuar shumë grupe të rinjsh. Unë kam patur mundësin të jem në momentin e parë që ju e hapët dhe më pas e kam djekur në një farë mënyrë, duket si kur këtë herë fokusi dhe të rinjt kanë qënë ngritur në një nivel krejt tjetër. Shumë drejt. Në fakt, Ajola është një bish punë. Është një individ që unë e një fjashu pak. Pak ishte knesi që të punoj me Ajolën, sepse e njofta Ajolën për te i fustanëve, do përnë që neve femrat e bukra i shohim gjithmonë nga paraqitja dhe kryojmë bindje ose si tush simpatira ose paragjykime vetëm nga pamja jashme, ndërko që Ajolën ishte një gjithë tjetër komplet që zbulohë dhe u befasova fakt, sepse Ajolën ishte një avokatë që ju dediku artit kontemporanë që është krejtësisht anti-klishe, së ndodhë kjo. Burokratët më të mëdhe janë avokatët, që një avokatë se me ndohë kur për atë, është gjë e fundit do më thëmë. Edhe unë përbala me Ajolën në dimension tjetër fare që ishte fascinant, sepse për te i asaj që unë dija shumë pak, e zbulova më ndryshë dhe sigurisht që u bë një mix shumë i bukur, shumë interesuar Ajola për këtë gjë. Nuk do të bëj komplimente Ajola seriosisht. Se po duket shumë po tani. Ne njohim punën e Ajolës. Kam sinqerta gjë. Ajo ka parë harabi kontemporani ka qenë një platformë dhe mua pak në pozitë. Më sukses për artin kontemporan në Shqipëri. Absolutisht, absolutisht. Dhe ekspozitat që ka bërë. Mua më ka sfiduar shpeshherë, domethënë kemi në kafe. Ne zëm nga pak. Se Roberti është shumë spontan, unë jam më pak spontan se të i duhet. Jo, është vërtet. Edhe kjo është gjë e mirë që kjo nevoja që kishim ne për strukturë, edhe si thua për një administrator të mirë si mama. Se neve punojmë, edhe tash Ajola është bish pune, po edhe ne ishim të punës, po kishim shumë nevoj për të dimeshim. Ju kam parë nga vitin vitu, ne këtë intervjist të kemi bërë çdo vit, dhe në fakt kur nuk e kam parë, ka ishte organizuar sa këtë herë. Me gjithë nga në pjesën e komunikimit, medjave sociale, pjesën e marrëdhënieve me publikun, mënyrën se si e lejmëruar njerëzit në kopra, kjo gjë ka pas strukturë këtë herë. Po, ka një gjë. Një që që duhet pak të në të themi, sepse ka qenë e kërkuar kjo. Aldo ka qenë disa herë festival, ka qenë e kërkuar mbajtë e një profil më modest. Se unë në gjdo dimension mbajtë profil modest, kuptimin edhe si artist. Unë së dalë kur të them për shumë që jam piktori mirë, se më kanë digju njërë, jasë nuk e them. Edhe në vjetë turpë që ose do vijat, të më thonë, do e humbi sa logikën, dhe dojamë se kush jam unë, se unë nuk bërë në artë, si do mos krasime, kush gjimi, kush i kejtë, koa i vendos gjërat. Por, edhe, e para një që ishte modestia që më imponon të pak që të mbaj një profilturët, e dyta ishte edhe, si të është, për qase që unë i kryoja me festivalin për të rinjë, për të ardhë me një model më rinor, më spontan, më qamarok pak. Edhe, në fakt, kemi pas gjithmonë shumë pjesëmarje, edhe e kanë gjetë vetën, dhe më thënë njëzit e rinjë që duen, sepse edhe gjua me cilin komunikon, në fakt, ka shumë rëndësi. Kërë komunikojmë me njerës që vinë nga një bot tjetër, si qanë këta, edhe ne vinë nga i bot tjetër, ne vinë nga i bot e erët. Ne është fështirë të kuptat gjërat, ta minë shofë, të gjërat kuptat. Edhe duham shumë përpjekje që ta rinë të meremi vesh. Pra ndaj dhe unë bajemi profil më të ullit edhe praktikisht nga mungon dhe këtë gjërë, që Ajola, dhe më thonë, e bëri me forcë. Ajola e bëri me forcë edhe mua më pëlqejo shumë më lyra si e bëri Ajola, sepse shpesherë për shumë më të ishën gjërat edhe që unë nuk kisha që efektën, sepse këshu janë gjërat. Edhe, mje po, logika në asundojë. Prandaj, shumë nëndje bëjmë bashkë për cilë një produkt të mirë në tavolinë. Për me tepër që unë mendoj të them të drejtin, se e respektoj shumë këtë dëshiren që edhe Roberti ka si artist për të qënë modest, po ky është një event që ka talentet të mirë filta dhe ka të rinë që punojnë prej vërteti, që punojnë 24 horë nga mëngjesi në darkë, që nuk e di, bashkëshorët e Aldos ishtë është shumë shtatësan. Shumë shtatësan, përqeo. Është në majë në fundën, do shtatësan. Sepse është gati. Dhe këta janë njësat të rinë që janë shumë avantgard për Shqiprinë, dhe i kemi dhe këta, sepse modeli që
kryesisht del në media dhe në televizion është një model tjetër. Dhe unë mendoj që në fakt ky është modeli i duhur që të dalë. Prandaj dhe e kisha shumë merak që ky event të kishte, të ishte jo një lloj prestigji, por të ishte dinjitos, sepse këto grupe e meritojnë këtë lloj dinjiteti të dhënë edhe në skenë. Ti ishe në skenë, dje në fakt. Absolutisht dakord për këtë. Së bashku me Bertin, bashkë Edrinin, të cilin e përshëndesim, producentin tjetër Edrin Kolega. Dhe ishit shtylla e prezantimit të këtyre fituesve dje. A ndjenit e emocion, a undje gara për gjatë transmitimit filmave, a undje ankthi mes të ftuarve, a patë dhe ju emocioni se se kush, ndoshta në vedien e ti, ose edhe me vedie, po nuk e thot, përcakton atë fituesin e ti të zemrës. Si ishte ky momenti i përballjes me këta të rinj fitues? Ne kishim një juri që ishte shumë prestigjoze. Po, ishte një juri ndërkombëtare ti, e cila ndau dhe çmimet aty atë. Me regjizorë që kanë marrë çmime të ndryshme, me producent, me njerëz që janë të vërtetë të filmit. Dhe ne, në fakt që në fillim morëm vendimin që nuk do ndryshojmë fare. Pra, ishim të pranishëm gjatë asaj dite nga mëngjesi në darkë kur u fol për filmat dhe u dhanë çmimet, por vendosim që të mos të ndryshojmë atyre pavarësisht preferencave që kishim ne. Dhe arsyeja pse për shembull njëri film mori 6 çmime, është edhe kjo, se juria kishte liri totalisht të plot, ndoshta ndodhë rallë tek ne, por kjo është e drejta dhe ishte shumë interesante që dhe publiku gjithashtu i dha një çmim të njëjtit film të cilit ja dha dhe juria. Kështu që një nga emocionet që unë personalisht kisha, kishte të bënte me grupet të cilët nuk morën çmime, sepse ja njoh e kuptoj punën e madhe që kanë bërë. Megjithatë, siç po shpjegonte dhe Aldo, ju jeni në vitin e 4 të rrugëtimit. Dhe me thënë të drejtën, gjërat e mira dhe ndjeshme që janë pikërisht zakonisht gjërat e mira marrin një farë kohë për të stabilizuar, për të konsoliduar dhe për të arritur në këtë pikë. Kështu që është fare normale për te emocionit personal që unë mund të ndjeja për këto grupe, është fare normale që të kalosh disa vite të kesh një paraqitje dinjitoze, mos marrësh asnjë çmim dhe më pas kur ti konsolidohesh, ti fillosh të kesh një punë serioze dhe ti marrësh edhe çmim siç meritohet. Bert, nga këta djemtë që ngjiteshin dhe merrnin çmime, kishte disa prej tyre i prezantove ti. Ndonjë nga këta çunat me cilët ke krijuar ose grupet në një afeksion më të veçantë, dikë që vërtet bëri përshtypje në filmat që u prezantuan. Jo, mua më ka bërë përshtypje Aldo që në fillim, që domethënë që në momentin e parë që ka ardhur nuk fitoi parasysh kohë. Edhe kam qenë, të më thonë, jesë akonisht i keqardhur, në kuptimi që unë për të ruajtur edhe principet e filmit pak, tolerova pak, më thonë vërtetën, sepse filmi ishte shumë, të më thonë, ishte top fare nga gjitha pikpamë. Ta diskutim. Por, erdhën gjë që nuk u përgatit do të ardhë, për me grupin e vetë, nuk arritën do të kapin as limitet e shtesë që kishim në. Për të toleruar, sepse në fundë ishte shumë cilësor, si që thash edhe e skualifikova. Dhe më thënë e të shfaqim filmin, po pak të drejt në konkurim. E qartë. Edhe një film në tronditës kur e shikon, sepse e para njëre befasus, sepse aty kupton një logik filmike të plot nga gjitha elementet e veta që deri tek dhe më thënë, se së përndin tek elementet e filmit jot, ato që dha shumë, po ato që një kinast i mendon që nga që kusht, kur mendon filmin, lokacionet, për shumë, në këtë rast makina, makina retro, që i shkon, do thënë këta, edhe ta një producetor, kishë nëndu për gjithka për një film, për cilë një atmosferë, për cilë kohën aty, për të futë edhe ti sa e ndjenë, edhe gjdo gjësë, gjitha elementet e filmit nuk janë kotë aty, ka një arsye, të transportojnë ty aty ku do regjizorit. Kështë ishë në rritur të gjëra dhe përsëri, Aldo, për të tarë të pyte e jote, unë e besoja këtë gjëra, nuk kisha dyshim pare, që kur Aldo tha unë do marrë pjesë, nuk kisha iluzionën që mund të kishte konkurrencë. Të mirë, kishte edhe një film të dytë shumë të mirë. Në fakt, çmimi i dytë kishte shumë angazhim. Kishte një tre filma. Aldo, ti si e ndjeve këtë konkurrencë? Si e ndjeve këtë ankthin, këtë tensionin mes grupeve që po shihje aty që po punonin? Domethënë, më thon drejtën, unë dua që puna ime të jetë inspiruese për të tjerët. Domethënë, dua jashtë masës që të inspirojë të tjerët dhe për këtë arsye grupi jonë nuk do marr më pjesë, për t'i lënë hapësirën të rinjve. Sepse është, do më thënë, jemi mësuar, dhe ndërkohë që vjen një i ri dhe si që tha dhe Ajole, do më thënë, ekziston mundësia që ose të demoralizohet,
sepse karakteri nga njerëz i brisht edhe duhet shumë forcë për të rikthyer sërish. Kështu që ne do stepemi, do shikojmë në projekte të tjera që keni. Keni bisedu me Tanë Kazazin diçka? Po, kishte një ide tani, një ide interesante. Shumë interesant. Tanë Kazazi është tjetër fitus në 90 në 2018-ën kemi qenë në Paris. Edhe për një aksident vogël nuk shkuam në festivalin e Kanës sepse ishte i vetmi film që ju dha një shans i madh, në fakt mundësi shumë e madhe. Nuk arritëm dot subtitles në French, do të thonë në gjuhë franceze, edhe nuk i bëm dot, si ishim taft, do më thonë. Titrat. Një gjë shumë e thjeshtë, po nuk e di, nuk e di, ndodhi ashtu erdhi, se si erdhi situata këtu në Tiranë. Unë, do më thonë, isha në jashtetit, edhe në Paris, në e hoqën filmin. Filmi i zgjedhur në 17 filma që do shkojnë në Balkanës. Vetëm për këtë arsye? Po. Edhe ka qenë vetëm film në fakt që arriti këtë gjë, ku diskutua absolutisht futej, mirëpo juria vuri një deadline që nuk u respektua dhe mbaroi. Është me orare, domethënë nuk është çu. Duhet të jesh profesionist në fundit, edhe nuk e treguam as të as të. Pra duhet të bëhesh strikt në rregullat që kërkohen. Le ta thyejm pak festivalin, të pyes pak edhe për pjesën personale, është fund viti dhe në një farë mënyre, gjithë artin që keni bërë përgjatë vitit, ne kemi ndjerë. Harabel Contemporary, për shumbull, po të drejtohem ty me njëherë, së fund mi ka hapur dhe një ekspozit shumë të veçantë këtu në qendrën e Tiranës, pikrisht në zonën e ish blokut, emrat të jash zakonshëm, si Anë Risala, kanë qënë prezent, Fani Skuro, një Radi ekspozit Martino, me... Bruno, por jo vetëm kaq, ka qënë i gjithë këj vit për Harabel Contemporary, mbushur me punë, me projekte, me ngjarje artistike të cilat në një farë mënyre ju kanë vënë juve si platformë në të pararojtë asaj çka po ndodh me artin modern në Shqipëri. Ne në fakt kemi pas shumë evente këtë vit se edhe na u bën të gjitha bashkë për shkak të pandemisë edhe s'mundeshim, kështu që ndoshta është dukur sikur kemi bërë pak më shumë se çfarë kanë qenë të projektuar. Edhe shumë bashkë, por ishim të projektuar në Shqipëri. Harabel Contemporary është një platformë të cilën unë dhe Dian Zeneli që e kemi themeluar, e kemi për afat gjatë. Unë madje e konsideroj si një fëmijë që ka lindur dhe që duhet rritur dhe nga i cilës do shkëputem i kur. Pra nuk është një projekt i përkohshëm. Dhe Harabeli u bë 4 vjet, gjithashtu ka filluar nga kemi qenë 2 persona, pastaj 3, tani jemi 13, kështu që ka pasur një rritje shumë graduale të vështirë. Nuk është as pak e thjesht të gjithë këtu e dim që të punosh me artin në Shqipëri, por ne të gjithë që punojmë për Harabelin kemi me shumë zemër dhe me shumë të pasion. Kemi vënë edhe angazhimin tonë personal, kohën, financat personale që të rritet ky fëmijë që ka pasur nevojë. Tani kemi dhe projekte me shumë organizatat huaja kryesisht, gjithmonë në shërbim të artistëve shqiptarë dhe të skenës shqiptare. Nuk është e lehtë, por ka shumë nevoja, por ne bëjmë maksimumin e asaj që mund të bëjmë. Ndërkohë, ti përveç se merresh me Harabel Contemporary, kemi parë shumë të angazhuar dhe disa nga videot artistike të këngëtarëve më të njohur shqiptar që kanë dalë së fundmi. Një projekt i plot ai me Elhajda Danin, vërtet shumë interesant që ky nuk lidhet me Harabel Contemporary, por lidhet me ajo. Po kjo dashuria për filmin. Do të thënë, kam përshtimin dhe pak dhe do bësh një regji të plot vetë, më duket. Unë po punoj për një kortometrazh, jam duke punuar dhe dalë. E dija sikur të. Sa aty është dashuria e vërtet në fakt. Po, tek filmi, jo metrazh i gjatë se jam gati, po tek metrazh i shkurtër. Se di, për shumë dhe ekspozita që ti përmënde, ka që vazhdon të jetë hapur, duhet ja themi të gjithve që mund të vizitojnë, ndodhet në vilën e Vodafonit në blok, pra është e hapur, është një video e cila përmban 8 video instalacione nga artistë... Nga artistë janë video art në këtë rast, pra janë video art i është, unë kur bëj krasimin, them që një film është si një roman, ka një narracion, një histori që nisë dhe mbaron, video art i është si një poezi, nuk ka fillim, nuk ka fund, është një mendim, një emocion, është si një piktur që lëviz. Pra është një zhanër tjetër, jo gjithë kush arin të kuptoj, arsyeja pse ne në hyrje të ekspozitës kemi vendosur tekste për se cilin prej filmave, shpjeguese në mënyrë që publiku të arrit të hy brënda dhe ta kuptoj se çfarë është duke parë. Kështu që dashuria për imazhin, si të thuash, për videon, të gjithmonë e pranishme të kun, po. Po më pëlqen më shumë të ri nga pas, në fakt. Por dhe pak edhe po e prodhon një skenar për një film të shkurtër. E kemi gati, po. Filmojmë tani në dhjetor. Bert, ka qenë një vit shumë i bukur për ty. Një performancë vërtet shumë mbreslënse në galerin Kod,
e cila të solli në një dimension të plot në profilin tënd artistik atë të artistit të arteve pamore, një vit i angazhuar edhe me një festival filmi, edhe me punë të tuat në pjesën e artit vizual jashtë Shqipërisë, një dedikim i veçantë për vajzën tënde dhe talentin e saj të jashtëzakonshëm. Dhe pse jo edhe në ekran duke bërë sherrë, mjes drek dark, pastaj këtë pjesë smerem fare mos u merrem me këtë pjesën tjetër që vërtet më impresionon te ty dhe ata që nuk shohin për te ekranit, nuk e njohin. Ka qenë një vit që po mbyllet bukur 2021 pavarësisht pandemisë, më duket. Absolutisht, absolutisht. Ne besova që edhe e konstatoj këtë, domethënë me kënaqësi që pandemia ishte një si thua diçka që ndodhi për mirë për artistët. Artistët janë njerëz solitar, jetojnë vetëm, domethënë ata që janë tarteve pamore, sidomos ne përballim me vetveten çdo ditë dhe nuk na bëri gjë Covidin. Vetëm se na frymëzoi dhe na ngriti. Se ta tani gjithë janë të izoluar, kështu që ajo si thosh ajo vetmia e madhe që kemi ne përballë të lajës edhe për plasja me vetveten që na krijon domosdoshmë shumë probleme të mëdha. Ishte më e sigurt se kur me Covidin. Kështu që ishte më se i mishar Covidi në këtë aspekt. Po që dua të them që ka qenë sepse në fakt edhe vinë gjërat, kështu un pata edhe një ekspozitë në Belgjik, siç e përmendet ti, domethënë. Po pra, jashtë Shqipërisë ke pasur gjithashtu. Po ishin këto episode televizive si sepse nuk janë të rastishme fakt. Nuk është që un vi aty edhe ti nuk ke një rastësi shumë fare aty fare. Do mund t'i shamar shumë me pikturë, mirë po e bëj këtë gjë edhe si kontribut shoqëror sepse besoj shumë që të gjithë ne kur marrim një vëmendje publike kemi një borxh të madh publikut. Ti japim atyre të paktën ndërgjegje, ti japim shpirtin ton, edhe nuk po ndodh me televizionin, televizioni është shkatërruar, është krejtësisht domethënë degraduar dhe jashtë fokusit të nevojave të publikut. Domethënë është i fokusuar frikshëm vetëm tek fitimi me çdo kusht në kuptimin e saj dhe nga ana tjetër pastaj është që është pak e çuditshme është televizioni nuk është ajo ndërtesa, si thosha administrata. Televizioni jemi dhe ne se jemi ne njerëzit që e bëjmë atë në fund. Sepse përmbajtja e televizionit është ç'o themi ne tani. Pra, edhe shumë shpesh ka abuzojnë të gjithë këto njerëzit që e mbajnë vetë për VIP, njerëz publik. Televizioni e ti që shkon atje dhe je i paguar për të gënjur, je i paguar për të mashtruar, je i paguar për të prish bisedën dikujt, je i paguar për të hedhë balt me një figurë publike, je i paguar për këtë, je i paguar për të hedhur vulgaritet pa fund, lakurisia e televizive, dalim të flasim për gratë, për shumë mbrojtet grave, ose dalim femra cilat flasim për gratë, ndërkohë që është gati gjysmë lakuriq, është gati e shitur aty si objekt. Do më thonë, nuk, ka një moralitet çdo gjë, edhe ka një limit cilët nuk po respektohen në televizion shqiptar. Prandaj edhe unë jam pak agresiv, sepse duhet kuptuar kjo gjë. Unë ndjej shumë përgjegjësi karshi publikut shqiptar. Ndoshta duhet të flas mendimin e tij. Jo, unë ndjej përgjegjësi të madhe, mos kujto edhe kur jam i egër në ekranin e televizorit, mos kujto se unë nuk kam probleme me veten time, po unë duhet bëj punën. Është situash që ka një risk, një luftëtar po do dalë përballë fatalitetit jetës vet. Unë do të nxjerr shpatën, kuptimin figurativ, edhe unë duhet bëj punën time si luftëtar. Unë jam luftëtar i kulturës. Unë nuk lejoj dot që dalin njerëz dhe të krijojnë një atmosferë krejtësisht banale. Dhe të rrem, krejtësisht banale. Edhe unë jam aty edhe okay, pse jam i paguar far? Unë nuk ka ndonjë bëj të paqen me veten. Jo nuk bëj dot paqen aty. Jo seriozisht, s'ka paqe. Aty ka mision. Jo këtë e kam thënë edhe po e them me shumë forcë. Ne jemi misionar. Ne nuk jemi domethënë njerëz që domethënë me 500 fytyra edhe. Unë besoj që kjo është gjë më e mirë. Unë jetoj mirë këtë gjë. Jam mirë komod çfarë. Dhe ti je një artist i drejtë për drejtë dhe arti jote të tregon më së miri atë. Pra duhet ndajmë dy gjëra krejtësisht ndryshme. Artin tonë, punën tonë si artist dhe televizionin që në këtë rast është tu show off i themi ne dhe ka programe informuese, si në rastin tonë këtu kur tentojmë të japim art, kulturë, informacion dhe ka ato që janë show, arktim dhe sigurisht i shkojnë për hije ndoshta realitetit ku jetojmë, kohëve që jetojmë. Jo, nuk ka pse të shkojnë, jo, ne duhet të vendosim standarde. Standardet nuk i vendos dot publiku, ne shkatrum publikun shqiptar. Ne vetë publiku shqiptar ja morëm atë çdo gjë, çdo lloj vizioni që mund të kishte njëri, edhe mediokër. Ne lëm atë, domethënë e kemi braktisier në komplet në si thosh në një kosh pler ashtu atje. Nuk ka zgjidhje publiku shqiptar. Zgjidhje do japim ne. Artistët janë, pse themi janë vizionar. Ne i kryejmë modelet. Ne i propozojmë modele shoqërore. Nuk ka mundësi
si që të dalim neve në sken, dhe themi si e do t'i këngë t'a bëjum. Talava e doj, se ato i kemi dhe neve. Ti nuk leu të bësh talava, ti të shkosh qesësh standarde larta, do më thonë, do bësh artë, ose duhet vendoset një regull, do më thonë që nuk mund të vazhdojë. Arti në Shqipëri, tani duhet jemi të gjithë realistë, është këthyër në një luks të vështirë për shumë njerës të cilët besojnë akoma tek ai dhe besojnë tek qenit pak më tepër intelektual dhe jo të gjithë talava. Kështu që kjo nuk është vetëm sfidë shqiptare, kam përshtypjen se sfidë e mbar. Jo, i ka rregullu bota këto, unë jetoj 30 vjet të gjendje këtu, nuk e kam. Ne vazhdojmë. Ka standarde të larta Evropa. Njerëz të shoqërisë mesme, për shembull në Belgjikë, do marrim shumë bujta nga ndërtuar. Njerëz të shoqërisë mesme, po do marrim shumë se po themi ai të integrohemi në Evropë. Çfarë më shumë Kinën? Ne themi që ne jemi evropian. Duhet të integrohemi. Atëherë shembulli që unë do përplasesh aty ku duhet shkoj. Unë po i futem në shtëpi disa njerëz që kanë standarde tjera kulturore, edhe shoqërore. Atëherë me çfarë shkojmë? Me politikë. Dhe unë po them që disa gjëra janë shumë të mira dhe të rëndësishme po ndodhen, si në rastin e ekspozitës tënde, si në rastin e rastit të fëmijëve. Po flas për përgjithësi, nuk është se unë ose dikush tjetër do të ndryshojë një gjë, bën dot gjë. Problemi është të gjithë çfarë bëjmë. Edhe kjo është çështje shumë e fortë. Nëse nuk është momenti ndoshta. Gjithsesi ishin mesazhe shumë mira dhe të drejta se Aldo 2021-shit do mbyllet me një film që ke fituar, ndoshta do bësh babi brenda 2021-shit, që është një tjetër lajm i mirë. Një tjetër lajm i bukur, si do mbyllet ky vit për ty dhe tani më që e mbrita të finishin, e kishe sfidë 48-orësh. Po studia jonë është non-stop në punë, ne domethënë jemi bashkëpunim me televizionin, prodhojmë për televizionin, gjithashtu jemi në fushën e reklamave dhe të videoklipeve. Aktualisht po punoj për një film me metrazh gjatë. Ai është projekti jonë për 2022-shin. Duam të sjellim një standard tjetër tek ky film i gjatë. Domthonë duam të rregullojmë pak emrin këto kohë të fundit sikur është shumë është e bukur të ta korrigjojmë. Unë jam aty për ta mbyllur Ajola të shoh gjithë një më tepër të impenjuar si ja gjen kohën vetes. Se unë e qej halin vetës, me djani, me punët, me ndetjet, për shumë si djetë deri vonë, me eventin të esi, gjithë kohën bashkë. A të pra, kjo më... Unë jam dashuru me Ajolën, qatë dëndë të një. Se, e dipë se jave, për të cekë, jo, më futë e këni gjithë bukur shumë. Êshtë e rëndësishme kjo sinda. Shumë e rëndësishme, është një mami, jazda kërë një që përkushtuar, mirë po, pse për flasë për Ajolën, ndëni, sepse është, njëzit e kuptonë, ndëni, kur flasë njëzit tu, nga që u futë kjo kulturën e interesit, nuk du të nga të rojmë, këpëton, unë kam gjëra shumë është shpirtërore. Flasë sepse, pikrisht edhe modeli që zbulova kja Ajola si mami, si angazhuar, si kjo, si ajo, se kemi bisedat në ndryshme, do nuk është umorë me festivalin, po gjëhet... Po, e thamë që kemi shumë rritë edhe... Po, edhe shumë, edhe kjo qështë e mamit, për shumë, gjitha shumë fascinante është. Do në që edhe... Patëm ca për plasë e kërë nuk e di, e di pëse e themë thonë, se duha t'i themë një farë mënyrë më falë. Më falë, e kuptohë. Më ma thua, që të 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 Ne për plasë ishim për festivalin, ndërko që Ajola me kur ajo, nuk thoshte për shumë një problem që mund të kishte me fëmijën e vet. Po, që nëse fundi pati një moment shumë të vështirë. Ka temperaturë, ka këtu, ka atë, domethënë mamaja duhet të ikë në spital. Mua më ikte për vetë. Tepër i vështirë. Tani Ajola nuk thosht asgjë nga këtë. Te ti se dije sigurisht. Jo, se dija, dhe unë për shumë e kisha vënë pozitë vështirë. E kupton? Edhe vetëm kur merra veshun që Ajola ishte shumë keq, ashtu nuk ishte. Ja gjetë momentin. Ja gjeta. Jo, po kjo më ka futur në një formë. Se duhet të thosh se Robert, unë kam hall. Ajo kurdo gjërat arrien apo jo? Edhe unë shumë mendoj, po mendoj që Chelsea parësor i kësaj është para të mos humbasësh kokot, pra mos humbas kokot me gjërat patobishme, por mbi të gjitha është stafi. Pra njerëzit me të cilët unë punoj. Ekipi është shumë i mirë dhe kemi të gjithë besim të njëri tjetrit. Pra për shumë dhe në rastin e Robertit, nëse Roberti insiston të bëjë një ide, bëj ajo që thoshte Robert. Sepse unë e çmoj është miritur me i ditur në këtë gjë dhe veprojmë kështu. Edhe brenda ekipit tonë, ne kemi një lloj hierarkie, japim shumë besim dhe kur delegojmë, e bëjmë besim, kështu që është i gjithë stafi që punon, nuk është se janë vetëm unë. Le ta mbajmë këtë si një mesazh të fundit të intervistës, ju falenderoj shumë, ju uroj suksese për festivalin, takojmë vitin tjetër, me punë tjera, projekte tjera. Shkëputemi këtu në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak në ditë pas dita.